I сега иде këa vrakëmen tema ta premiër albanes. E vë, Makedonia e имаva premiër ku është ne bil makedanes Belvlav. E vë, VMRO-DPMN ka propojë premiër albanes, dali DUI këgo prifati. Ku është VMRO-DPMN tri pati po e ka partnerit DUI, imat 15, i kanë 15 në 44. Kështo uspre kreu i VMRO-DPMN-s Christian Mickovski në brëm në Click Plus, duke komentuar deklaratën e Arthan Grubit, i cili po në Click Plus tha Mickovski e ka pranuar iden për kryeministër shqiptar me përbërje aktuale. Lideri Vëmoros mohon të keshqjeluar të tej me liderin e BDI zahmetin, e so doli edhe me një propozim konkret, do të ambështesa frimgashin si mandatar të rinë në një qeveri kalimtare, në vend të Dimitar Kovacevskit, me kush që pastaj vendit të shkojnë në zgjidhe të parakoshme parlamentare. Тоа можеме да го видиме ако се охрабрат i ja поддржат идејата на ВМРО да помене да излеземе на избори. Но е ведеме скратиме маката, како што велите вие, бидејќи Пендаровски бара 61 подпис, dhe zastane me 61 so si tjene në putëpisë, po zërrimet të na Afrim Gashi, i Afrim Gashi në meshtë të Dimitr Kovacovski dhe bide idnjot mandatarë. Nga partije Gashi të falëndërojnë Mitkoskin për vlerësimin, por thonë se nuk kanë arsye për të ndryshuar agendën. E falem dërojmë Zotri Miskovski për lërësimin e ti për kryetare në Frimgashi, por alternativa aktualisht është një proces i cili si vion dhe ende nuk ka përfunduar. Në këtë periud nuk kemi as një arsye për të ndryquar agjendën dhe nuk mund të flasim për as gjë tjetër. E artan grupin nga BDI thotë se kryeministrin mund të aprovozoj kreu i partis Ali Ahmeti, nërsa Miskovski këtë mund të aboj kur t'i fitoj zgjedhjet. Thash propozimi vje nga radhët e bashkimi demokratik për integrim gjësish gazoti Ali Ahmeti. Nuk mund të propozon ndë një parti politike tjetër në përputhje me marveshen, në veç anti jo vëmëro, pra shqyë se nuk e ka mandatin. Në momentit kër e fiton mandatin në zhjede parlamentare, po që se propozon një shqiptar, Vëmëroja për kryeministër në vend të Zotit Miskovski apo këtë dëkofës të jetër që e kam planifikuar për mandatar, gjëse si se dojë përkrajmë. Mbërëm kreo i vëmëro dë përmanes Kristian Miskovsi komentoj hyrje në alternativës në qeveri. Miskovski tha se do të habitej nëse Afrim Gashi tani vendos të qendroj në qeveri, sepse arsyeja kryesore për hyrin e ti ka qenë data e fillimit të negociatave, por pasi nuk u fitua, tani Miskovski preqë Gashi të mos qendroj në qeveri.